Të nderuar miqë, një div mesatare shqiptare, shpreci, për të shpenzuar 2 orë në një range, duhet të kalosh 6 orë në një parukeri. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Jeta kam vendosur të propozoj për martesë. Si thua jeta? Qatua, ma qatua. No jeta, si thua tani? Shi, po i kështë e kam tjur, be. E menoj, e menoj. Po kjevi ma ka, po është mama. Zimra, shpit, ka për shpit një foto këtu të kjo këndi shisa perfekt, është për një sta shpit, moj se rash, moj wuuu. Klash lesh për një foto. Jeta. Po ik ma nej. Po do mu loj se s'ke dal për... Po ik ma nej se do bëj foto për Instagram. Po s'ke dal për të par bota se vetë po do bëj foto për Instagram, ore po. Tani qa do bëj më... E, më njëra humori fare, tani ohu. Rexi, hajde, hajde. Qenë debil. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.